Fatkeqësisht, kjo marrëveshje nuk përmbush pritjet e qytetarëve të Kosovës dhe nuk përmbush kërkesat e Republikës Kosovës në vitin 2023. Ka më shumë se 3-4 vite prej kur shtëpia e bardhë përmes letrave të njëpasnjëshme ka kërkuar nga institucionet e Republikës Kosovës që të angazhohen sinqeresht dhe seriozisht në procesin e dialogut në mënyrë që të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht e obligueshme me njohjen reciproke në qendër. Fatkeqësisht, sjellja avanturiske e kryeministrit të Republikës së Kosovës në 6 muajt e fundit ka prodhuar një dokument si ai që kishim dje, i cili as nuk është ligjërisht i obligueshëm e as nuk është marrëveshje gjithëpërfshirëse me njohjen reciproke në qendër. Ajo çfarë pam në dokument është një tekst me shumë dy kuptimsi, se cila palë do të mund të interpretoj në mënyrën e vetë, dhe të vetmet elemente eksplicite ishin ato që kanë të bëjnë me marrëveshjet e mëhershme, pra detyrimi për të zbatuar të gjitha marrëveshjet paraprake, si dhe një element i ri që kishte të bënte me kishën, me statusin e kishës ortodokse serbe. Pra me një fjalë, kemi të bëjmë me hapjen e pakos presidentit Atisari, por kjo hapje po bëhet vetëm janësh. Marrëveshja në përgjithësi krijon një moment të ri në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, e sjell njohjen de facto nga Serbia që nënkupton se Kosova mund ta adoptoj një qasje të re, pra ta braktis qasjen e vjetër ku Kosova ka bërë kompromise duke e ndjekur njohjen de jure nga Serbia. Pra tash Kosova ka komoditetin që të thotë se nuk mund të bëjmë më shumë kompromise duke ndjekur një njohje de jure, dhe do të jetë Bashkimi Evropian ai që do t'ia kërkoj Kosovës, do t'ia kërkoj Serbisë njohjen de jure të Kosovës nëse Serbia dëshiron të antarësohet.